20 30 kamunçi kamar. Po bashkia s'kan dënur fare? Na kanë gënjer, 100 herë do t'ua bëjmë, herë diku ha fushatës. Vin vota, do ta bëjmë. Po mua na ka dërguar dhe letër, faleminderit, do t'ua bëjum 2 vjet na ka gënjer. Prandaj të tër gënjejin, këto i bëjmë për fushatë këtë në na. Po bashkan paguar në të tëra gjërat që kërkon qeveria, ti 20 ca vjet, e ti kisha mbledh vetë lekë do ta kisha për vet. Un paguaj dritë për shkallë këtu. Paguaj pastrim, paguaj gjelbërim, paguaj rruga, asgjë. Meni këtë që për rrugë tu. Në meni të rrugë pak, në bëni në drita, të ja këtë dhe. Shkojmë aty, zhavor, natë, balë. Këtë rrugën këtu kërkojmë, po në i bëmë. Unë kam 22 vjetë këtu, në këto shpi që kam bërë këtu. Ato janë zakonshme, orbirë. Ajo është teorie zakonshme, dhjetë. Nuk ka dhja kardu. Nuk se kardu një dhjë rase, shumë. Ska pas në kontakt. Këtu për këtë rrugë, këtu nuk është diskutuar asgjë një. Kush e gjon zërin ton? Zëri jo shkon me shurdhë gjithmonë. Pisot së bëhen dy veta bashkë, jo 200 që janë këtu. Edhe dy veta së bëhen bashkë. Se që ishë u interesat dhe tija? Po, kemi. Nga që mbushet një si uj. U mbushet me uj edhe na pengon të kaloj. Çfarë duhet të bëj bashkia? Të rregulloj rrugën. Po, u 20 vjet kam që marr rrugë. 20 vjet në këtë gjën jesh. Po, duke... Dhe këto ruspët i kanë bërë vetë këta zotë, në vetë lagjes. Po kemi në mëne, po s'para përqapën se, po t'kish përqapë populli shqiptar ashtu, o qenë reqë. Po bashkia duhet që ta regulloj. S'kej mundësi se këtu të rinjë s'para ka, plejt nuk kanë, ngrihen dhe. Po do t'ja bëjem kërkesën, po në veç të shurdër do vej pra.